A jeni po gati djem? A jeni gati djem? Po, gati jem. Shkojmë. Mundëm ja nisa. Faleminderit shumë që keni ardhur edhe sot. Në vendet demokratike, pushteti friksohet nga opozita. Ne kemi pas një praktik ku opozita friksu nga pushteti. Po, që e patë edhe sot, kjo nismë, ky rrugëtim i Partisë Social Demokrate për opozitë, jo për pazare, i jepi efektet e para. Do me thonë, na bllokun hymjen me polici. Kur kam qenë unë aktivist në Vetëvendosje dhe të tjerët, policia na ka nxjerrë zvarr nga zyret për shkak të aktiviteteve dhe të kauzave. Sot policia po përdoret me i pengu aktivitetet opozitare. Në demokraci, çështje më të rëndësishëm se debati nuk ka. Nëse demokracia reduktohet në votë edhe në procedurë, ai bëhet tirani. Kërkesa e partisë pushtet për ma shumë vota në këtë zgjedhje e shpërfaq edhe një herë qartazi dëshirën për ma shumë pushtet, ma pak demokraci, ma pak debat. Po ajo kohë me Partinë Social Demokrate, nëse qytetarët e saj do ta votojnë dhe do ta mbështetin, përfundon. Si që patë sot, skenat e tilla keni me pa gjithnjë ma shumë edhe në këtë fushat, edhe në Kuvendin e Kosovës. Vetëvendosja i tutet veç Partisë Social Demokrate. Qysh e pat, edhe zyrtarët brenda kush pas rastin u drellshin. Thu ti që ka ardhë në kush, PSD-ja ka ardhë, Dardani ka ardhë, me media, me një zarf isha. Para meno më kohën PSD-ja në Kuvend. Para meno që shdokën këta. Se këta janë mësu me opozitarë që s'kan as kredibilitet moral, as guxim politik, as vetëdije, as aktivizëm. Erdha sot me i sfidu i bindun e i vetëdijshëm që s'janë gati. Kosova ka nevojë për debat. Edhe erdha sot me ftu Vetëvendosjen në debat para zgjedhjeve, për ide, për diskutime, jo për pazare, qysh diskutojnë me Lumirin, e me Bedriun e me të tjerët. Ajo që është e rëndësishme është që edhe media ta bën këtë punë. Nuk ka debat tjetër në këtë shoqëni. Vetëvendosja po bën debat sot me partitë opozitare sepse i ka damkosur ato. Vetëvendosja ka kry betejën me këto parti që kanë qenë dhe ide opozitare. Beteja vërtet politike ideore është mes Partisë Social Demokrate dhe Vetëvendosjes. Kjo është sfida. E ftoj Vetëvendosjen. Nuk qesim kritere. Cilin do kandidat tyne, pej 1 deri 110, me cilin do pej neve, sa herë dojnë, ku dojnë, cilin do debat, në cilin do emision. Nëse s'kan gatishmëri për debat, nëse na friksohen e i marrin policin, nëse dridhen pej zarfa, le të bohen gati me u dridh hala ma shumë pej debatev, sfidav, aksionev, protestav. Jo pse i dojmë ne, jo pse jem përse këtyne, po sepse Kosova duhet me met vend demokratik. Prandaj, besoj që media do ta bojnë punën e vet, t'i ftojmë, këta e di që do të flasin për numra, e jep një përgjigje në emën temin, kur kemi qenë bashkë s'kem pas numra. Kur kemi hinë Kuvend 2010-ën, nuk kem pas parti parlamentare, po parti tjera na kanë pranu në debat. Nuk ja ka nis debatet me parti tjera, veç mas jemi hinë Kuvend. Rregulla formale që duhet ftohen partitë parlamentare nuk ekzistojnë në demokraci, sepse kështu mbytet demokracia, kështu i bjen që futun Kuvend e mas na i thrasim debat. E kundërta është, shkon debat për me shku në Kuvend. Nuk ka nevojë mu friksu, beteja jonë me ta është beteja aktivizmit dhe beteja ideve. Amo edhe një herë po e përsëris. As policia, as një gjë tjetër nuk e nal aktivizmin tonë. Frika atyne e sotshme, frika atyne e nesër, nuk mbulohet me numra. Ideja, kur edhe i vjen koha, nuk nalet as me dhunë, as me shtypje. Prandaj na jemi të bindun që Kosova e ka rastin unik, ne do ta bojmë punën maksimale që Kuvendit të ardhshëm pas 7 qershorit t'i ofrojmë opozitë që se kam pa. Qysh i shkum sot në zyre të partisë, do t'i shkojmë në zyre të komisioneve, të qeverisë, të ministrave, nuk ka me pas mo qeverisje të qetë, sepse nuk ka mo opozitë formale e të pazareve. Opozita e vërtet dhe për një me është Partia Social Demokrate. Faleminderit, tash krejt pyetjet që i pat mundë Zotëri Molliqaj, për nisëm që do. Gjatë aksionit të ditës së sotme, I vum pa dy cilësi kisha me thonë. E para e ke zvoglu fletën dhe e dyta në fund të fjalimit i thoe ju na keni nalë me polici, po na shimi edhe pa polici. Çka ka, çka ke dashur të thonë kështu? Masia e sendeve nuk e karakterizon fuqinë e saj. Na kemi shku te LDK-ja te PDK-ja, po nuk kem këshyrë me hi n'zyre. Edhe qysh e keni po, as atje nuk na kanë nuk na kanë ndërmjetësu policia. Këtu u thirr ndihma, hini polici, veçin ma nelt, veçin ma poshtë për me hi. Fuqia e aksionit tonë nuk matet nga masia e mjetit, po nga fuqia e idesë. E ideja është kjo që e sfidon. Më thuni, për krejt këto vite që PSD-ja s'ka qenë kuvend, cila është sfida reale që ja kanë bo qoftë kryeministrit, qoftë qeverisë, qoftë partisë. A i kanë sfidu nëherë? A i keni pa nëherë në siklet? A i keni pa nëherë Vetëvendosjen mshefun? Mshelun? A i keni pa, tregoni? Jo. Nuk tuten fizikisht prej meje, nuk tuten as prej numra, sigurisht që kanë mbështetje më të madhe, ama tuten nga ideja jonë. Prandaj kjo është. Uh, jemi në fushatë, uh, fushata jonë është e pazakonshme, edhe ashtu jemi tu bo jo konvencionale, edhe për hir të kësaj sot edhe i respektum, përndryshe kur jemi deputet kuvendit, nuk mundet me na nalë policia. Në llogaridhënien për qytetarët, për interesat e qytetarëve nuk është. Tash jemi në fushatë e respektum këtë minimum limitit tyne. Sa ditë keni me prit për ftesën që sapo e dërgute dhe nëse nuk merrni përgjigje, do të provoni që një të tillë ta adresoni sërish pikërisht? Aktivitetet nuk nalen. Ky është i pari. Kemi me pas edhe për PDK-n, LDK-n prap, për Vetëvendosjen prap. Kështu që na nuk ndalemi varësisht prej përgjigjeve. Na kemi synimin tonë, agjendën tonë dhe asaj rrim besnik. Të tjerat janë varësisht që gatishmëria jonë. Pra, unë e di që Albini e mbivlerëson veten e na nënvlerëson neve. Amo ideja jonë është më e fortë se Albinit, sepse Albini u rahatu në pushtet. E aq ma shumë që rahatu rrethin e përqark vete i ka njerëz të cilët për besë dhe kanë qenë shumica në krejt pushtetet. Por, sfida është te mediat. Cilin don deputet nga 110 me cilin don 600 tonë. Pra, nuk është kjo një sfidë formale kinse mu arsyetu mbas numrave. Ata i kanë nëse s'gaboj një numër konsiderueshëm, disa dhjetra, që s'kanë asnjë votë, që s'kanë garu kurrë. Backgroundi jonë është historik, 20 vjeçar aktivizëm, kem pas edhe vota dhe mbështetje. Pra, mas votës mos mshefen, që s'e kanë guximin, është në rregull. Zotri Molliqaj, aksioni te Lëvizja Vetëvendosje po ndodh pikërisht mas disa aksioneve tek partitë tjera që kanë qenë opozitare në legjislaturën e fundit. A është ky një ndryshim i strategjisë mas kritikave që i keni marrë që po kundërshtoni opozitën apo është strategji që nga fillimi kështu me lënë të fundit Vetëvendosjen? Nuk është politika nuk mund të thonë strategji pa ide. Domthon, ashtu i keni partitë opozitare që menojnë që veç strategji. Erdh presidenti, i çojmë zarfat, s'i çojmë zarfat, takohem, s'takohem, me WhatsApp, pa WhatsApp, ajo nuk ekziston te na. Na e kemi konceptin tonë, i cili në këto zgjedhje ka një synim. Opozitë përnjëmend. Në kuadër të qësaj ideje, i përdorim të gjitha instrumentet, kritikë për opozitën, kritikë për uh, pushtetin, për me mrri qëllimin tonë. Nuk ka qenë mas pari ideja, janë do votus atje, e kritikojmë këta, pastaj këta, pastaj, se nuk bëhet kështu. Nuk krijohet kredibiliteti kështu. Njerëz nuk janë aq naiv qysh po pretendohet bukur shpesh edhe në studio televizive e edhe nga partitë. Na e kemi një synim të qartë. Kosovës i mungon një opozitë përnjëmend. Për me kuptu populli Kosovës, na i zgjedhim këto metoda që mesazhi me shku sa ma i qartë atje. Po, e kam edhe një sfidë, nëse bën, ka fundi. Shkoni vetni këto partitë opozitare, a jemi na me Vetëvendosjen, a ata tash me Vetëvendosjen? Se as po nënshkrujnë, as po kritikojnë, janë gëzu të ngratit që p'ju shkon Vetëvendosja në debat. Do ka jo vjen debat se ju ka demolu tashmë. Po mirë mi vetë, gazetarini, neve na vetni, na ju përgjigjëm gjithë. Tash o mirë mi kthy kamerat ka ta, mi thonë, me konin ju. Se edhe Vjosa, edhe Bedriu, edhe Lumiri po thojnë që s'kem vija të kuqe. I vetmi subjekt me vija të kuqe jemi na. Mirë me kqyr kuj p'i shërben. Pyetni, se është e rëndësishme kjo punë. Për të gjitha partitë? Po LDK dhe PDK kanë negociue, kanë ofrue, po vetë ofrohen para zgjedhjeve, mas zgjedhjeve, dallimi vetëm është kur po menojnë që rriten pak, po thojnë ja pa na shkru letra, s'bën me WhatsApp. E tash që po mendojnë që s'rritën, thanë, a bën edhe me WhatsApp të rregull, tha, pse jo edhe në zyre të qeverisë. Prandaj, uh, këto temat ditore që kanë qenë edhe kritikë ndaj neve, kanë qenë të pamendume politikisht. Fushata jonë është fushatë politike para se me qenë fushatë elektorale. Se na përnjëmend besojmë që vendi s'ka opozitë. Edhe çdo ditë keni me pa, qysh e patë edhe sot që s'ka. A na e ofrojmë qatë opozitë që aktualisht nuk e ofron kërkush tjetër. Unë nuk e përjashtoj që në zgjedhjet e ardhshme do të kemi garë shumë ma të larmishme e ma të fuqishme. Po për këto zgjedhje s'ka subjekt tjetër që i ka vijat e kuqe, që don me qenë në opozitë, që e din për çka po hin dhe që janë çështjet. Ta tjerët e keni një që don shumë pushtet dhe do që dojnë shumë pazare. Tash a kanë me mujt pushteti me pazare mu lidh, vendos qytetari. Nëse s'ka dikush, Zoti Mulliqi, e deri sa ta... Qëtë se... Okej. Okej. Kemi pa që një grave dhe një ka galla prapë se ishte një intervistë i pari deklaratën e Fatmir Gecit. Qysh e shihni ju? Se dhe të ka të si Mulliqaj, a i bën diçka? Ma zbulove një, një aktivitet të radhës, kështu që po të kallzoj që kem aktivitet për këtë punë e nuk po të përgjigjna sot sepse është ma i kompletum përmes aktivitetit. Po do të kem aktivitet për këtë çështje. A ka nevojë Kosova për xhandarmëri? Besoj që çdo gjë që shkon dej drejt militarizimit të shoqënisë të shtetit, për neve nuk shkon përputhje me vlerat socialdemokrate. Na besojmë fuqishëm që ma mirë o kohën me çu paret në shëndetësie, në arsim, në çerdhe e kudo tjetër, se në ushtri. Me pare që i kem çu në ushtri, jo veç mashtrim optik. Nuk mundem me, ga, me garu me fuqit përreth ushtarake. Jemi larg shumë. Kosova duhet me çu pare në ushtri, veç aq sa lyp NATO. Kurgjo ma shumë se tjerat janë të padobishme e të dëmshme. Prandaj unë besoj që fokusi duhet me qenë te demokracia, energjia, shëndetësia, arsimi, punëtorët dhe taksat. Mos harroni. Edhe 70 pikë krymë. A na përkrah, Florini, Florini, Florini kthehet pas nesër në Kosovë, dilën në këtu, të hanin në emision bashkë, edhe në aktivitetet e ardhshme ka me qenë bashkë me neve. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që na keni. Mundeni me qëndru veç edhe një minutë deri sa të marrim Hajde. Që që e që? Riesco capito. Au,